Përshëndetje të dashur dëgjues dhe shikues të Radio Televizion Tokarina, gjendemi në komunën e Skënderajt për të zhvilluar një intervistë me drejtorin e drejtorisë për shëndetësi dhe mirëqenie sociale, zotëri Boshetemi, në lidhje me subvencionet e ndara nga komuna për personat e prekur me COVID-19. Tani gjendemi në zyrën e drejtorit të drejtorisë për shëndetësi dhe mirëqenie sociale, zotëri Boshetemi. Përshëndetje zotëri Etemi. Sot gjendemi këtu për të zhvilluar një intervistë me ju për dhënien e subvencioneve për qytetarët e prekur me COVID-19. Përshëndetje edhe për ju. E mirë se keni ardhur këtu në drejtorinë tonë për shëndetësi dhe mirëqenie sociale. Zotëri Etemi, fillimisht na tregoni shifrën që komuna Skënderaj ka parë të arsyeshme për ta ndarë për dhënien e subvencioneve për personat e prekur me COVID-19. Me iniciativën e kryetarit zotëri Bekim Jashari në asamblenë e fundit të vitit kaluar dikon me 29 dhjetor 2020 është marrë një vendim që të subvencionohen të gjithë ata të cilët janë të prekur me COVID-19 në një shumë solide, 50 euro për se cilin veç e veç edhe 100 euro për se cilin rast i cili ka vdek, do me thonë për rastet vdekes nga e njëta smundje, do me thonë nga COVID-19. Pra ndi shumën e sakt, dikun mendojna dikun 50.000 euro në basë numët të cilë i silët dhe të ne të numët e infekturve. Kur ka filluar aplikimi i qytetarëve për të marrë subvencionet dhe sa do të zgjasë kjo aplikim? Aplikimi i qytetarëve ka filluar në fillim të muajt shkurt, ka pas raste që kanë aplikuar dhe gjatë muajt janar, por mendojmë që me rjedhën e para stash veç në fillim të javës e kënej, ne do të fillojmë të ndojmë, do me thonë në basë të aplikimeve, ndojmë edhe subvencioneve, kanë apliku dhere me tani, dyku në afer 240 aplikimi kanë ardhë të këtë në qytetarëve. A ka qenë obligushme që se cili aplikant të mbaj me vete dëshminë të stimin nga IKSHPK-ja? Po, me vendimin e asambles komunale të komunës e Skënderajt, janë të obligum të gjithë me siel testin nga instituti komtari shëndetit publik, dhe a i merët në basë të regjistrave të cilët në i kanë dërgu ma heret, edhe kompetencë për dhënien e këtij vërtetimi të është inspektorati sanitar në bazë të evidencës të institutit. Këtu vlen me shtu që mendoj që edhe të ordinancat private janë të obliguara të gjitha me i quë evidencat në institutin kombëtar shëndetit publik. Kështu mendoj edhe unë, sepse atëherë nuk do të kishte kuptim evidenca dhe numri të infektuarve. Sa është numri i aplikantëve që kanë aplikuar deri më sot? Numëri aplikantëve që kanë aplikuar dhere me sot është 240, saj përket shumës për 50 euro, ndërsa saj përket shumës 100 euro për kompenzim për rastet e vdekjes, janë vetëm 2 rastet dhere me tani. Kësaj fushate i kemi bashkan gjitë edhe për fëmijët posa lindur, të cilët dhere me tani kanë paraqit aplikacion 38 rastet. Dhe të rjetemi si pas statistikav dhe aplikacionet, a mund të nga të regoni cilat nga moshat kanë qenë më të prekura nga COVID-19? Po kryesisht në bas statistikave dhe në bas të evidencës që marëm nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik, shifet që moshat më të prekura janë moshat me e vjetër kryesisht në bi 60 vjetë, 65 e më të utje, por nuk janë përjashtu rastet edhe materia, dhe të të edhe në 65, po kove të fundit kemi raste edhe me 30-40 vjeqarë. Si fund, zotëri Etemi, do dojat ne e qartësoje në qofë se ka pasu ndo një problem gjatë aplikimit e aplikanteve, apo qdo që ka shkuar në bazë të regullat të para para? Mendoj se gjatë aplikimit nuk ka pasu ndo një problem ku me ditë se qka, ka pasu ndo një sëqarim që është kërku pe i palve, parasy se me vendim të asamblesë është kërku ekskluzivisht testi duhet jetë i vërtetuar nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik edhe ju nga të tjera. Por në aplikacione, dhe me thonë qytetartë, kanë apliku edhe me teste nga ordinancat private. Pra ndi, këtu kisha apelu nga qytetartë edhe nga ordinancat private, se testet të cilat kryhen në ordinancat private duhet të quhen në Institutin i Shëndetit Publik që të vërtetuar ose të hynë evidencën e përbasht të qytetarëve se cilës komuni takojnë. Unë të falenderoj për kohën dhe informacionet e vyera që i ndoat me ne, zotëri Etemi. Ju falenderoj edhe për juve, ju falenderoj veçanërisht juve stafin e Okarinës, Radio Televizionin të Okarinës, të cilët vazhdimisht po gjejnë hapsin për të treguar ngjarjet, për të treguar të vërtetën se çka po ndodh edhe në komunën tonë, edhe në drejtoritë të ndryshme,
edhe në këtë rast me temën të cilën e patëm rreth COVID-19. Ju faleminderit, punë të mbarë. Ishte kjo intervista e zhvilluar me drejtorin e drejtorisë për shëndetësi dhe mirëqenje sociale në komunën Skënderaj, zotëri Bush Hetemi, dhe e falenderojmë për gjitha informacionet që i ndau me ne dhe prej sa afërmi që të gjithë unë njoftuam për marrjen e subvencioneve të gjithë personave të prekur me COVID-19. E gjithë ju të dashur miq, shëndet dhe gjithë të mirat.